Është gjynah me fol. Pse? Sepse kanë abuzuar shumë sa Kanë abuzuar? Kanë abuzuar shumë sa këto nuk imagjinohen. Kush ka abuzuar? Duke filluar që ke Edi i pari, e të gjithë tjerët mbrapa. Sepse në rast se nuk abuzonte Edi, nuk abuzon as tjerët poshtë. A mendova mos ne shoqëria kemi abuzuar me ata? Jo, është e kundërta. Është e kundërta. Është e kundërta. Kush mendon se po e heq qafe politikisht atë? Absolutisht asnjë nuk e heq për qafet politikisht, e heq veten e vet. Mënyra se si kanë vepruar dhe si kanë punu. Sipas jush, çka ka bërë ajo? Ajo ka bërë, ka abuzuar me të gjitha shkallët, si me thënë, kryesisht me rrugët. A mendon se nëse Spaku, nëse ajo nuk i përgjigjet Spakut sipas thirrjeve që ka bërë ta marrin forcërisht? Patjetër që po. Dhe t'i bashkohet Lali Erit. Se ishin vëllezër bashkë politikisht apo? Normale, përderisa ishin vëllezër, vazhduan edhe programi i llojit. Edhe do takohen prapë bashkë. Po prapë do takohen se ka marrë malli për njëri tjetrin. Po kryeministri e ka këtë fat thua? Kryeministri sa për dijeni dhe ke ditët me numër. Me numër. Me numër, për të vetëm arsye sepse Partia Socialiste do jetë prapë pushtet, po do jetë me figura tjera të reja. Sepse edhe ky, përderisa vjedh i zoti shtëpisë, vjedhin gjithë tjerët poshtë.